Hai! Ce ție? Unë si kandidat i arshëm i komunës së Gjilanit, premtoj se çdo gjë do të ndryshoj, do të hapë më shumë shkolla, institucione, vende të reja pune për qytetarët e Gjilanit e tjerë. Premtoj që do të ndërtoj rrugë deri te dera e shtëpisë e tjerë. Do të rrit rrogat e pensionistëve nga 45 euro deri në 46 euro e tjerë. Fëmijët tuaj do të kenë kushte më të mira në shkollë e tjerë. Dhe do të bëjmë edhe më shumë substanca në kabinetet kimike dhe fizike, por nuk do të mbetet me kaq. Sepse PKK është partije fjallës dhe mbështetet në argumente, e tjerë. Andaj të gjithë ju mos harroni, mos pritoni, na votoni se e meritoni. Më mirë e tjerë. Gjilani meriton më mirë e tjerë. Së gjitha të gjithë kundër kandidatëve të mi, dëshiroj humbje të thellë. Dhe si sekretar i ju lejoj që të në shkolla të pje duhani. Bari e tjerë. Dhe në fund i ftoj kandidatën e partisë për përfëtë. Unë si sekretar kam derin para ju që ti ftoj kandidatën e PKK-së. Vazhdim Zahiri, ministri për dhokës. Ramalan, nëse zmoson, mos fal.